On this day. Dave Gahan ka sot ditëlindjen. Këngëtari i grupit rock Depeche Mode, i cili ka zhvilluar një karrierë të suksesshme solo, lindi më 9 maj 1962. 1975 ka lindur Tamia, këngëtarja e muzikës soul dhe hip hop, preku majat e klasifikimeve me këngët Spend My Life With You dhe Into You. 1979 ka lindur aktorja Rosario Dawson, interpretoi në filmat Rent, Sin City apo Seven Pounds dhe Unstoppable. 1984, ditëlindja e rusit Sasha Faber, veterani Dancing with the Stars. 1986 ka lindur Danny Duncan, bateristi, është antar i bendit pop punk We The Kings. 1994 lindi Braison Cyrus. Aktori është djali i Billy Ray Cyrus, që ka aktruar përkrah motrës së tij, Miley Cyrus, te Hannah Montana. 1996 ditëlindja e Collins Key, i riu doli nga spektakli America's Got Talent dhe është pranuar edhe në programin e Hollywoodit Magic Castle Junior. On this.